Përshëndetje të gjithëve, mirëseerdhë drejt për së drejti në Sot Live në Shqipëri në ekranin e Report Televizion. Pa humbur kohë, do njohim disa prej zhvillimeve më të rëndësishme, do i ndjekim së bashku. Mbi 500.000 shqiptar do të përfitojnë nga njohja e pensioneve me Italinë. Marrëveshja firmoset pas pak në Rom, nga ku Report Televizion do të sjellë detajet e takimeve bilaterale mes ministrit i jashtëm të Shqipërisë Igli Hasani dhe homologut të tij italian Antonio Tajani. PD dhe PS zhvillojnë sot në orën 12:30 mbledhjen fizikisht të Komisionit të Reformës Gjedhore në kryesinë e kuvendit. Pas kaosit të ditës së djeshme në parlament dhe braktisjes nga militantët në protest, rithemelimi ka skenar të bllokojë sërish mbledhjen. Një 34 vjeçar arrestohet nga policia e Tiranës pasi mbylli në banesë bashkëshorte në Kodër Kambës e mbikëqyrte me kamera dhe ushtronte dhunda saj. Sipas policisë, asqërim shfaqi shenja dhune pasi ishte kthyer nga Gjermania. Mega e operacionit Tempulli 2 zbulon 1.5 kg kokainë në një banesë në zonën e Astirit, në prangaran Envis Gorellari dhe Fation Çiçi, ndërsa në kërkim është shpallur dhe një tjetër person i dyshuar si bashkëpunëtor. Artist, koleg dhe të afërt po nderojnë homazhe mbretëreshën e valles shqiptare Liliana Cingu në Teatrin e Operës dhe Baletit. Shtojzja vallja e mbi 200 valleve popullore shqiptare u nda nga jeta pas një betaje me një sëmundje të rëndë. Mbreti Charles është diagnostikuar me një formë kanceri dhe ka filluar trajtimin, ka njoftuar Palatin Mbretëror në Buckingham. Diagnoza ishte rastësishme pas një kontrolli për prostatën. Sunak thot se kanceri është kapur në fazë fillestare, ndërsa sipas familjes mbretërore Charles do të vijojë të mbajë front. Nikki Haley, konkurentja e fundit më e madhe ish presidentit amerikan Donald Trump për të fituar nominimin e republikanëve për zgjedhjet presidenciale në SBA, ka kërkuar edhe zyrtarisht mbrojtje prej shërbimit sekret.